Nisim tani më gjërësisht, projekt bugjeti për vitin 2021 ende nuk ka kaluar në Komisionin për bugjet e transfere. Shumica parlamentare shpreson në votat e opozitës, derisa PDK ka kushtet e veta për të dhënë votën pro. 31 dhjetori është data kur më së largu duhet të kaloj bugjeti prej 2.5 miliardësh për vitin e ardhshëm. Megjithatë, projekt bugjeti ende nuk ka kaluar as në Komisionin për bugjet e transfere për të vazhduar për votim në seancë. LDK si partneri më i madh i koalicionit qeverisës shpreson që me gjithë pengesat buxheti do të kaloj. Besoj që projekt ligji për buxhetin do të kalojë në Kuvend të Republikës, nuk ka ndodhur asnjëherë që projekt ligjit mos kaloj. I kemi tash edhe procese të tjera politike që ndërlidhen me zgjedhjen e presidentit të Republikës së Kosovës dhe këto tema më konsideroj që janë të ndërlidhura njëra me tjetrën edhe ligji për buxhetin dhe se janë procese politike. Në shoqërinë civile thonë se buxheti nuk do të mund të kaloj pa ndihmën e opozitës. Po dyshim që ka nevojë me pas edhe votat e opozitës. Andaj bora më e madhe në këtë rast i takon vetë qeverisë ose koalicionit aktual qeverisës, që me arrit me bindë edhe deputet partive opozitare me pas përkroje për ligjin për buxhet. Partit opozitare kanë mendime të ndryshme rreth buxhetit. Vetë vendosje nuk do ta votoj e PDK-ja ka kushtet e veta. Nuk mendoj se do ta përkrojmë buxhetin. Do të shohim jashtë çka do të vijë. Por parimisht duke pa rrugtimin të kësaj qeverisë dhe qasjen edhe ndaj çështjes së krizës ekonomike edhe në situatën me pandeminë, për mënyrën si është menaxhu edhe pandemia, si të menaxhohet edhe çështja e rimëkëmbjes që po shumë në ka. Ajo është në fakt, na e bërë shumë qasë që Kosova po shkon drejt degradimit të vazhdueshëm. Për çështjen e buxhetit ne konsiderojmë që duhet të përfshihen gjitha kërkesat tona si subjekt politik, përfshin edhe amandamentet të cilat janë përfshin e pakun e rimëkëmbjes, sepse këto amandamente paratë shtetarëve nuk do të dalin nëse nuk inkorporohen brenda buxhetit të shtetit dhe qeveria duhet i merr në konsiderat këto çështje. E partnerët e LDK-s në qeverisje, AAK e Nisma, shpresojnë edhe në ndihmën e opozitës për të kaluar buxhetin për vitin 2021. Ligji për buxhetin nuk bëhet për partitë që janë në pushtet. Ai bëhet për shtetin e Kosovës, bëhet për qytetarët. Prandaj do të ishte mirë që të gjithë me kontribuim me diskutime që ta kemi ne buxhet sa më në funksion edhe në shërbim të qytetarëve, por jo të barikadohemi nga këto batirje të gjitha subjektet politike që të bëhemi bashk, të japim kontributin tonë. Normalisht edhe me kërkesat tona si grupe parlamentare që të ndihmojmë këtij procesi të votohet buxheti për vitin që është i paraprakt. Nëse buxheti nuk kalon këtë muaj në kuvend, fillimi i vitit mund të vazhdojë me zgjatje buxhetore për disa muaj.